Në fakt, unë jam me, kam qenë, qenë ka fillimit dhe më thonë që këto bisedimet mos fillonin fare. Sepse ne kemi shpallë pavarësinë e Kosovës dhe me përfundimin e shpallës pavarësisë e Kosovës është ka përfundu, besoj, edhe e formësimi i shtetit Kosovës. Ne mund të kishim bisedu me Serbin mbi bazën e dy shteteve të pavarëra. Mirë po gabimi ka ndodhë kur kemi fillu për çështje teknike dhe tani kemi përfundu për, dhe më thoni, kemi kalu nivel politik bisedimet Kosovë-Serbi. Unë mendoj se nuk ka fitus dhe nuk do të ketë fitus nga këtu bisedime. Kur thajmë kështu, edhe Kosova dhe Serbia kanë synim antarësimin e bashkimin Europian. Dhe për të risa ne kemi synim antarësimin e bashkimin Europian, bashkimin Europian ka qeni kjarë që të mos Gjermania, kur ka thonë se në kapitullin 35, thot kjart normalizim i marrëdhënieve në mes të shteteve. Nuk pranojnë shtete të cilat kanë probleme me njëra tjetrën. Nuk pranojnë shtete që kanë probleme me njëra tjetrën në gjirin e Bashkimit Evropian. Kështu që Serbia sado që thotë të neglizhoj këto bisedime, dhe do të zhagis bisedimet, prapë se prapë ajo nuk do të arrijë të antarësohet në Bashkimin Evropian pa i normalizu marrëdhëniet me Kosovën. Po ashtu edhe Kosova, nëse nuk arrin, ose me fajin e Serbis, nuk do të arrijet një marrëveshje përfundimtare, prapë se prapë do të mbesim një status quo, dhe status quo ja si për Kosovën, si për Serbin, nëse do të kenë qëllim të dyja shtetet, antarësimin në Bashkimin Evropian, nuk do të ketë një fitus.